të madhe të cilën ai bën është një njerëz me një vullnet të jashtëzakonshëm dhe me një kulturë shumë të gjerë e cila është e lidhur sigurisht edhe me traditat familjare, thash qoftë nga jati, qoftë nga ëma, por edhe nga shoqja, e cila është një pianiste shumë e mirë dhe ajo dirigjente, pra të gjithë ky ambient ka ndikuar jashtëzakonisht në tek personaliteti I këtij dirigjenti ku në fushën e interpretimit ka maja të paarritshme, jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë vendit. Unë qysh feminin time kam arritur të për mua ka qenë ndoshta edhe një pikë referimi për kohën për cilën kam jetuar dhe them që të gjitha ato koncerte të këtij niveli me përfaqësues instrumentist ndoshta që kishin një autoritet jashtëzakonshëm për vitet që ishin të huaj me një emër, me reputacion. Koncertet e tia dallohen për sa I përket cilësisë, për sa I përket nivelit, për sa I përket është janë të një cilësie jashtëzakonisht lartë. Duhet thënë e vërteta që Krantja për mu është një figurat më të mëdha të dirigjimit shqiptar ku ne krenohemi që kemi të tillë personalitete, I uroj gjithmonë jetë gjatë dhe sa më afër profesionit dhe të ketë vazhdoj sukseset e tia për hershme. Pra ishte Ermir Krantja, dirigjenti nga dirigjentët e Orkestrës Radio Televizionit Shqiptar, I cili në fakt duket që ju vlerëson të shumë, edhe le të themi kështu, ju ka një pikë referimi kam përshtypjen në profesionin tonë. Po, mi ishte kolegët atë thonë që jetë miri. Vërtet? Po, mund të jeti një trashëgimtar, le të themi kështu I... Po, pas e ka bërë dhe me babajnë. Ka punuar, bravo, nga tregoj për këtë. Profesor, Me jetë unë e falenderoj për fjallët që tha, edhe uroj edhe ati sukses. Profesor, hapë sërish sëndukën. Më kanë intriguar shumë, le të themi, kjo objekt që më keni sjellë. Të tregoni, me gjithë se unë di diçka, sepse kam takuar dikë që më ka treguar, po që duhet ma tregoni ju. Është një papion? Shiko, kjo është një papion, që unë përdor, jo me frakun, po me smokingun, se fraku e ka të bardë. Nuk ka problem. E gjejmë pasaj. Edhe janë dy butonat gjemeli, thonë italianët. Po, që vjen zakonisht. Që vjen në këmish. Unë kam një, vetëm I me shoqe, e di, e ka thënë apo jo nuk e di. Unë kam një, është një tradite imja, nuk është e caktuar, nuk është e ndjerë. Në momentin kur duhet të vishem për të bërë, për të hyrë në skenë, para se të hyrë në skenë. Dhe në qovë që nuk vjen e I momentin, nuk edhe se kur tjetë 5 minuta për para se të dalë. E dua, më vjen organikisht. Nuk është një gjithë që unë e kam pasur që në fillim. Sepse artisti rritet me eksperiencë dhe thashëm për para rritet kur di mos t'i përsërisi gabimet e veta, po di të korrigjoj vetë vetën, ndryshe nuk mund të heci do të për para, duke të nuk shtu e unë ashtu. Kur arrin të moment që unë e ndje e sekur është, unë e njerë qojme dhe vishë, më ri me partitur në dorë në një studio para se danëske, ri, sa vjen kjo moment, unë me njerë duhet të vishëm, nuk është si nuk kemi veshë, pantalona, këmishën e I kamë të gjitha, po se këto gjileja, gjemeli të dyja, këto butona, do më thënë janë të fundit, edhe kur arrin në I moment, fillon, për mua ka filluar muzika, edhe ri me qëtësi, duke vën këto, mendoj muzikën, dhe filloj të nuhas ajrin, në ajrë, do më thënë, në qëtësi në ajrit të në kuptoj, po jo në studio, kur arrin në skenë mrapa kujindave, Në atë qëtësim para se dhe dalë, unë e kam përtuar tashmë dhe kjo vinë me eksperiencë, më skujtoni se jam irën nga qili, janë gjërë të fituar nga eksperiencë, janë 24 vjetë në skenë, 24 vjetë, si dirigjent, se ne në shkollë luanim edhe në koncerte, me instrumenta, me falë se nuk e mbarova, unë ndi në ajrë, ndi qëfar publiku është sante, është imi apës është imi publiku, në qëtësi pa asë një zhru, pari të daloj. Dhe kjo pa dyshim eksperiencë, nuk është një gjë që unë është e himja dhe unë ti të dhejmë. Shumë artisë du të kenë, mendojë. Besoj se po, besoj se po. Dhe, do thonë ju me të drejtë që kush mi të regoj këtë holësira dhe nga I dionë. Atere, të ndjekim këtë moment, këtë mesaj që vjen nga njëri që besoj se është krau juaj I djathë dhe me siguri që ka pjesë në suksesin tuaj. Të ndjekim.
Unë kam qenë nxënës e babait të Ermirit, Mustafa Krantës, studioja dirigjim, edhe Ermir më dalloi. Thonë që ka qenë zgjedhje e teatrit, kurse në vërtet Ermiri ishte vetë që vendosi, sepse Ermiri është një njeri që nuk mund t'ja imponosh vullnetin tënd. Kemi qenë të fejuar 5 vjetë dhe jemi martuar mbas 5 vjetësh, kemi pasur një jetë bashkë, një jetë mbushur me emocione. Për të bashkëjetuar me artistin është e vështirë, jo në impenjime që ka artisti, por në mënyrë se si është bërë artisti, se artisti nuk është njëri normal. Edhe duhet të dish ta njohësh atë që ndjen artisti. Duhet të jesh tolerant në shumë momente të krijimit të artistit të tij. Dhe kjo, dhe fakti që unë jam diplomuar në dirigjim, e njoh nga afër dirigjimin, më kanë ndihmuar shumë që të jem afër tij dhe ta kuptoj në gjithë momentet më të rëndësishme, më të bukura, ndoshta edhe më të vështira që ka kaluar Ermiri. Një moment që më ka mbetur në mendje, që Ermiri tregoi që është artist i vërtet, ka ndodhur disa vite përpara në Itali. Ndodheshim për pushime dhe morën vesh një orkestër uaj që ishte ardhur të koncertonte. Dirigenti ishte një njeri që, jo mik i Ermirit, po e njifte Ermirin, edhe në mënyrë të improvizuar i ofron atij që të bëj vapensiero të korit të famshëm të Nabukos Verdit. Ermiri nuk kishte as i veshur për atë moment, nuk kishte as partiturën, edhe pse dirigenti tjetër e kishte. Orkestra nuk e njifte, gjëja më e rëndësishme. Mirë po, mendoj që këto janë momentet që e tregojnë artistin që është i vërtetë dhe i madh. Që Ermiri me një lehtësi të jashtëzakonshme e dirigjoi, duke tërhequr orkestrën me vete siç bën ai gjithmonë, që është karakteristike e tij si dirigjent, dhe duke pasur admirimin e gjithë publikut. Për Ermirin, koncerti fillon që në momentin që fillon vishet. Do të thënë kur Ermiri ka vënë papionin edhe butonat tek mishës, do të thënë se kjo koncerti për Ermirin ka filluar që atje fillojnë emocionet, atje të mia atë njëkohësisht. Ja, ku jemi ndërkohë në studio, ndërkohë që rregullova pak profesorit mikrofonin, sepse me të drejtë, Eva, bashkëshortja e tij, e emocionoi dhe ishte shumë i përqendruar aty përpara ekranit duke dëgjuar se çfarë do të kishte thënë. Po në fakt Eva vërtet është pjesë e suksesit apo jo, profesor? Ka si ti dëshiron? Padyshim. Unë nuk dua të bëj kështu deklarata, do të thënë që jemi ideal të dy burë e grua, ne jemi një çift i mrekullueshëm që me të gjitha debatet që mund të bëjë një çift, me gjithë bukurirat që konsistojnë në kapërcimin e pengesave, problemeve që kanë në jetë edhe gjë që na ka afruar shumë. Përveç kësaj si thot Eva, që ajo është muzikante, nuk di për fat keq apo për fat mirë, po ka qenë shumë erë edhe Eva. Tash ka filluar të zbutet. Që flet kështu se më përpara, po ka qenë vërtet kritike. Kritike shumë e fortë. Domethënë, nuk kënaqesh, nuk e di pse nuk kënaqesh. Ne shëtisnim pas koncertit bashk, atëherë edhe në bulevard të bëjë në atë bulevardin qendror një shëtitje, më kujtohet natën, dile unë me jon, bënim shumë debate dhe Eva ishte shumë e rrep, nuk e di, ne e marr vesh. Tash është bërë kundër, tash është vërtet kur dalën, si duket edhe me jam maturuar edhe unë, edhe ajo shumë e kënaqur, i hedh edhe komplimentat pa dogan, do të thonë po, ke qenë kështu, ke qenë ashtu. Edhe kurse atëherë kur diskutonin, dinim kështu nganjëherë gjenim Ismail Kadaren me Elenën, që edhe ata e kishin traditë që hanin edhe pastaj von dinin atë qetësinë. Po ishte vërtet që ka qenë zgjedhje e babait tuaj, jo? Jo, nuk ka qenë zgjedhje e babait tim, po Eva studionte dirigjim aty dhe... Ishte nxënësja e tij? Ishte nxënësja e tij dhe unë qëllova rastësisht shpesh shkoja në mësimet e babait dhe pashë Eva, nuk është se nuk e njifja, njifeshim përpara. Eva i binte pianos përpara se të vinte këtu, në kohë që kishte bërë Gjanfize regjizori, ke ka një dokumentar se fitoj që më të parë një kudion konkurs për piano, me një rapsodi për piano të Pjetër Gaci, jo të Pjetër Gaci, nuk di se kujt ka qënë, me një kompozitori për qarë, dhe u bë dokumentar për Evën. Unë, sa kisha dalë që i dirigent, se kemi pak diferencë, pra, në thëmë, edhe thua sa amanur sa i përgdhenim ta fmijet, a thua se qëfar janë, sa atere si i riu si veriu, në na duke që ne ishim të përsa dalët, dhe më thënë, artisët e mëdhenjë. Edhe thua sa i përgdhenim dhe këta më pjanisë, dhe nga do të thënë një fja eve, nuk është nuk e një fja. Por, kur vajtë atere në mësim që e pashke, në një ambjent tjetër shumë më të ngusht, kryohet me njerë një
një gjë tërheqëse, një gjë. Nuk e di, u bë kaq shpejt për 2 javë, domethënë ne të dy siç u gjen në bar pim një kafe pse një kështu një ashtu, vatëm një kinema, edhe mbaroi për pas 2 javë, shpejt e shpejt. Ashtu ë? Shpejt e shpejt. Pas kemi qenë shkathët profesor shumë. E, një që i kam qenë. Me që të profesor, gabojmë apo asin nga fëmijët tuaj nuk i ka hyrë fushës muzikës? Kanë studuar të dy, violin dhe pianoforte, i bien të dy për hobi, po të dy kanë marrë rrugë të tjera. Edhe, në vjen po, kesh për këtë? Do t'ja u shpjegoj. Po njërë do të thosha për Evën. Do me thënë, gjithë kjoj raporti me Evën, është akoma shumë i njëshur sot, shumë i njëshur. Të thashë, unë nuk duhet të idealizoj asgjë, në gjithë shiftet janë momentet që kanë detyrë të zgjidhin problemet e tyre, që është një tërpara, të edukojnë, kanë ngritje, ka ulje, do me thënë, nuk është se zije që se bësh, po debatet bëjnë gjithmonë, dhe unë jam shumë objektiv në të, por, do me thënë, unë e falenderoj Evën vërtet, sepse në momente shumë të vështira, është jo më zgjendur prapë, ka qenë dhe më e fortë se unë. Unë kam pasë momente një dalipës, një thashë, pa pëse më s'kthema, mirë, dakord, po bëj profesionin, pa pëse më s'kthema në Shqipëri, ku jam bërë, aty u kryova si figurë, atyre. Edhe u gjetë kjo një rrugë e mesit që të ikni të shkoj edhe aty. Do unë jam i ndarë në dysh, edhe aty, edhe këtu. Dhe pse e bëj këtu? Nuk e bëj sepse vërtet vetëm kam nevojë të jem në Shqipëri, por sepse këtu u kryova, si figurë, këtu e kryova figurën time, jashtë e rita më shumë, pa dyshime kam rritë më shumë, dhe atë eksperiencë e si edhe dhe këtu dhe si jam ndryshen nga që kam pasur për para. Problemi këtu në Shqipëri çfarë është? Do të thënë e thashëm përpara, meritokracia është një çike, jo një çike, por nuk merret shumë parasysh. Ka shumë të tjera konjunktura, të tjera interesa. Ata që ne lam këtu kanë marrë, domethënë janë për udhëheqje administrative apo artistike, domethënë kanë interesat e tyre, është normale që njerëzit të kenë interesat e tyre, domethënë nuk është se ti e gjen rrugën shumë të lehtë për të ardhur për një koncert. Megjithatë, njeriu nuk duhet lodhet kurrë nga këto, gjithmonë ka të detyrën, ta thash që jam darë në mes, në dyshë, ne kemi edhe qitadinancën italiane, e gjithë familja. E drejtimi ministri italisë dhe Shqipërisë, po, vetëm më vjen mirë një gjë, që në thënë, kolegët e mi italianë thënë, shiko, urime për gjëra, kur u ishte që e marrë gjithë fëmijët, thoshin, baba, duham të marim, sepse nuk duham kur të martohemi, të na thonë që e morët nga, duham të kemi, edhe kështu ndodhi. Po mirë, të ju këthejmë asa pyetës, ju vjen keq që asë nga fëmijët tuaj, parësi se... Po, do të thëmë dhe atë, po isha duke thëmë të, do më thonë që jam i ndarë në dysh, ashtu. Edhe më thonë, këto kolegët i dhe janë, më thonë që neve kështu do të mbajmë të gjithmonë në mend si shqiptarë, edhe pavarësisht se urime, po do të thotë se na ngjit më shumë, na bën edhe, shikoj, unë jam vërtet padyshim jam një italian i mirë, po jam një shqiptar i vërtet, për këtë mos keni asnjë dyshim. Mundon? Kurse fëmijët studionin dhe kur vajtëm në Itali, kur vajtëm në Itali, dhe nga tali fillon të humbin interesin. Sepse këtu ishte ajo, do më thënë, që në vatë para viteve 90, artistët i fusin fëmijët në atu, ti kishin më nën vete, jo nën vete në kuptimin e keq, po ti indirizonin, ti adresonin, kishin mundësira që ti ndihmonin, të futeshin në përpundër, etj. Edhe ishte një traditë, nuk është keq, sepse tradita familjare ka të bëjë shumë. Por nuk duhet imponuar, duhet lënë i fëmijë, duhet lënë i lirë. Në momentin që më thënë, babane, nuk duhet, nuk është kjo rruga që duhet të ndjekim dhe merdi keq për djarin më shumë, sepse djari duhet të bënde patishtë më mirë se unë muzikën. Ashtu? Po, ishte, i e zakonshë, vajza shumë korekte e bënde, po jo shumë e veçantë, sa që është e veçantë sot ku është realizuar në një tjetër profesion, Itali. Ta që jem shumë i knaqër, atërë merdi pa keq, ta që jem shumë i knaqër kur ishë të realizuar të dy, shumë të realizuar të knaqër. Do të një njëmë në imbes, mas e një do të nuk i tjetë. Shprejzat bajni, sepse jetë nga në njerë ka surprizat këndshme. Profesor, naturishtë, ju jeni nga artistët cilët ka një aktivitet shumë të ngjeshur, edhe nga ata që kanë më tepër aktivitet në skenat ndërkombëtare, dhe keni interpretuar shumë, dhe kjo nuk diskutohet. Dhe kur klikon në fakt emrin tuaj në Google, më njerë, shikon edhe mjaft, le themi, në përshtypje të shtypit tuaj, që u ka ndikur me vëmendje, e ka pasqyruar tërë aktivitetin tuaj, më ka bërë përshtypje që keni edhe një faqen tuaj, një sajtin tuaj në internet, që shumë e kuruar dhe shumë e sakt, ku merë dhe shumë informacione, dhe këtë nuk di që ta ketë, më të njanë të pak, në Mosgaboj, të pak të në...